Leti nga Berlini, unë jam Besa, punoj si konsulente për klime e energji. Vitin e kalum jem kone angazhume në komunën e Prishtines. Këtu bashkë me stafin komunal kemi punu rreth një rregullore për eficiencën e energjisë. Në këtë drejtim kom jep këshillat dhe praktikat më të mira që i kam në profesionin tim. Motivi për me qenë pjesë e këtij programit ka qenë vullneti për me kontribu në vendlindje edhe me kriju një lidhje profesionale. Gjatë kohës e angazhimit kom pas një mbështetje shumë të mirë nga stafi i Gërminit edhe një mikpritje jashtëzakonshëm nga komuna e Prishtinës. Në përgjithësi ka qenë një eksperiencë shumë e çmuar ku kam pas mundësi edhe të mësoj rreth projekteve të ndryshme të komunës së Prishtinës në fushën e energjisë dhe të krijoj një rjetë profesional. Me komunën e Prishtinës ende jemi në bashkëpunim, po edhe kemi kriju një lidhje shoqërore. Të gjithë atyre që janë të interesum të kontribuojnë në vendlindje ose të bëjnë këtë eksperiencë profesionale, ja sugjeroj të marrin pjesë në këtë programë.